projekt me shumë vlerë për veshjet tona tradicionale popullore, po me rjetë së fundmi. Nisëm e zonjës Edlira Sulaj, bashkë me Bashkinë e Tiranës dhe disa shkollat e qëndrës komunitare. Për mikrofonin ton, shprehet zëvëndës drejtori e gjimnazit Sami Frashëri, zonja Aida Nova. Sami Frashë është një shkollë qendër komunitare, është një projekt që aplikohet prej 4 vjetësh. Bashkëpunimi me Edlirën erdhi fare rastësisht. Erdhi pasi kishte iduar projektin në bashkëpunim me Bashkinë e Tiranës, duke qenë se ne jemi një shkollë qendër komunitare, i hapëm dyert e bashkëpunimit dhe kemi vendosur që nga ai moment që ne të krijojmë klubin e trashëgimisë kulturore, ku zonja Edlira do jetë pranishme në një po thuaj se çdo muaj, në një orar të caktuar bashkë me nxënësit. Së bashku me profesorë të bashkisë erdhën dhe prezantuan projektin, i cili konsiston në formatin e një konkursi. Nxënësit kanë paraqitur janë rreth 100 punime të tyre, të cilat janë vizatime të kostumeve popullore, tradicionale shqiptare, ose risi, pra kostume të ideuara prej tyre, bazuar në këto motive, që cilat mund gjenë zbatim në veshjet trendit kohës e tjerë tjerë, dhe gjithashtu janë edhe punime në balt, punime artizanale, të cilat nxënësit kanë punuar, një prej cilëve është punimi Arlës, të cilë është një punim shumë bukur, që e ka bërë bashkë me gjyshen e saj. Kjo flet për faktin se sa mirë ruajnë vlerë dhe trashëgojnë vlerat nga brezi në brez. Janë paraqitur këto punime, një komision vlerësues do vlerësoj punime dhe do shpallen në fituesit, po mendoj që është pritur mjaft mirë nga nxënësit. Si e kanë përkrahur nxënësit? Ka pasur shumë pjesëmarrje, ka pasur ide në lidhje me këtë zbatim projekti? Nga punimi që kanë ardhur deri tani, që thashë janë rreth 100, mos gaboj, bashkë me ekspertët e fushës, kemi arritur në konkluzionin që janë punime cilësore. Pra edhe me syrin e një amatori, por edhe me syrin e një profesionisti, janë punime cilësore. Laboratori nëpërmjet të cilët ka kaluar çdo punim, mendoj që ka pasur kohën edhe nxënësit kanë arritur shpalosin talentin edhe prirjet e tyre në fushën e pikturës, por jo vetëm. Çfarë do të thonë ka për ju një projekt i tillë? Unë nuk do fokusohem ndoshta shumë tek domethënia e projektit sesa tek koncepti i shkollës qendër komunitare. Ne mbështesim çdo ide të komunitetit dhe Lira vjen si profesoruese e komunitetit me këtë risi. Duke qenë se si këtë risi, atëherë gjithë thelbi i këtij aktiviteti, i këtij projekti është të përçojmë më tej vlerat e traditës popullore, të edukojmë brezin e ri me artin dhe me traditën popullore.